dy fjalë për Bashkimin Evropian edhe për këtë dasmën e radhës. Them dasmën sepse sa afrohet ky Këshilli Evropian është njësoj sikur përgatitemi për dasmën. Unë kam thënë dhe më parë, Shqipëria nuk përgatitet më për atë dasmë. Nëse do të ndodhi dasma, do shkojmë me rrobat e rastit. Nuk do vishemi, zbukurohemi, nuk do porosisim orkestrën më të mirë, nuk do shpenzojmë për të bërë banketin më të madh, në pritje që të vinë krushqit dhe në fund fare ngelimi vetëm me nusën në derë se s'vjen dhëndër që ta marrë. Ose më keq akoma na ngelet dhëndri në derë se të ngelet nusja në derë ku ma gjen. Po këtë ngelet dhëndri një zdap në derë se nusja thot jo se nuk duat flasë me këtë se kam ca punë tjera, kjo është dhe më keq. Dhe në këtë rast le ta themi, Balkani i hapur është burë, Europa e bashkuar është nusja. Kjo është keq për ne. Do ishte më mirë të ishim ne nusja se do na merrni më shpejt. Duke qenë burri edhe burr me gjithë këto probleme, me gjithë këto historira, ke qenë atje, ke vrarë këtë, atje ke therur këtë, këtu ke hedhur në erë këtë, është problem i madh. Por ne e kemi shumë qartë për rrugën tonë. Ne duhet ta ndërtojmë Europën këtu. Çfarë do të thotë? Duhet ndërtojmë këtu sistemet tona të funksionimit, të shtetit, të ekonomisë, të gjithçka e tjetër dhe pastaj, kur ata do të duan të bëjnë dasmën, ne jemi gati. Prandaj i them miqve të Maqedonisë së Veriut, mos e merrni me kaq stres këtë punën e dasmës. Se na futët edhe ne stresin sa herë vim këtu ju shohim të mërzitur që prap nuk do ju marrë jeri. Nuk ju marrin. Ka mbaruar kjo punë. Ka dal Bullgaria, kuptoni apo? Bullgaria. Që Bullgaria është burr për vete. Se ti ishte në një femër e bukur si shumë të tjera në Europë, hajde dhe, po dhe Bulgaria një burë me problemesh. Kështu që nga ka dalë Bulgaria për para, ne shqiptarët jemi në regu, nëse do duan të bëjnë dasmën këtu në kanë, gati jemi, nëse do duan prap këtu jemi.